I falenderojmë grupin e Bejtave Shkodrane. Tani do vazhdojmë me një këngëtar, i cili ka ditur aq bukur të përçojë atmosferë të këndshme te publiku. Ftoj në skenë këngëtarin shumë të njohur dhe të talentuar nga Ulqili, Suad Shaptafa. Mirëmbrëma të gjithëve, ju uroj një natë bukur dhe të paharruar. Po ashtu duhet përshëndes Xhelal Halilin, Jehona e Shkodrës, që gjithmonë na fton në për koncertet që i vërzon ai. Dhe tani duhet përshëndes gjithë shqiptarët anë mbar botës së urime festa të fundvitit. Inshallah një vit ka me qenë mbar dhe plot bereqet. Faleminderit shumë. Mori shyren, e ka dhe krejt ose ka lezet, hajde luj qyqe. Thank you.
Të gjithë kushta kalakni e bukuro Ilanat ka rushtësi, jero me si qërshi Të gjithë kushta kalakni e bukuro Gëzuar, faleminderit shumë.